Premiera e komedis Hamami i Grave në regjinë e Kiço Londës është ngjitur në skenën e teatrit Skamba në Elbasan. Përmes historisë së 7 grave, kjo komedi e jashtëzakonshme tenton të paraqesë anën optimiste të ngjarjeve që ngjyrosin jetët e tyre e që bashkohen në një pikë takim, Hamamin e Grave. Për regjizorin Kiço Londo, kjo shfaqje ishte një protest njerëzore e cila shpreh banalitetin e jetës jashtë hamamit. Teatri është një artë që kanë të thelbë veprimin e lartë politik, por ndryshe nga politika dhe nga përditshme, ka shumë humanizm brenda. Hamami Grave është një protest njerëzore, humane, mbi të gjitha e butë, e ndjeshme, qytetare për të gjithë banalitetin e jetës. Hamami i Grave erdhi në performancën e shkëlqyer të aktorëve Albana Kuçaj, Esela Pyshqylli, Adriana Tolka, Linda Jarani, Ola Harizaj, Dajana Nenaj, Ajola Laska, Klea Mani dhe Kesina Lami. Kam dashur si një mision me veten time të jap zë të gjithë femrave në kushtet e Nancy, të personazhit tim, të cilat dunohen psikologjikisht nga burri dhe që nuk kanë guximin të ngrenë zërin dhe të kërkojnë atë që duan. Mundohem që ta përmirësoj gjithmonë më shumë që edhe njerëzit ta duan Josin ashtu siç e dua unë, ta kuptojnë. Është hera e parë që luaj në Elbasan edhe jam e surprizuar, një publik i mrekullueshëm, këtë e them me sinqeritetin më të madh, na kanë ndjekur gjithë kohës, duke që është një publik i kultivuar. Komedia Hamami i Grave do të shfaqet në skenën e teatrit Skamba deri më 16 nëntor.